Mirëmëngjes dhe mirë se vini shikues të nderuar, jemi edhe sot të bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Ju uroj mirëseardhjen të gjithëve juve që sapo jeni zgjuar dhe jeni sintonizuar pranë Report Televizion për ndjekur edhe sot këtë transmetim të drejt për drejt, fillimisht me titujt kryesor të gazetave dhe më pas me telefonatat për të diskutuar edhe sot temën e ditës dhe për të marrë mendimin tuaj në lidhje me atë që kemi caktuar të flasim. Do e nisim me shqiptaria.com, gazeta e parë për ditën e sotme, ndërsa ajo kujtoj se data sot është 27 janar 2019. Nisim me shqiptaria.com, e cila hapet me krye artikullin ekskluzive, provat jashtë shteti liron një super të kërkuar dhe ndëshkon një polic të ndershëm. Shqiptaria.com zbulon dosjen mbi ndalimin dhe lirimin e menjëhershëm në pikën kufitarit Morinës të trafikantit të drogës Nasir Gashi. Prokuroria e liron me një pretekst formal, policët fshehin vendimin e saj, një zëvendës drejtor denoncon abuzimin, por e prori e pezullon nga detyra. Nga Artan Hoxha dhe Elton Gjyno në faqen 6 dhe 7 të gazetës Shqiptaria.com vinë ditën e sotme këto materiale. Tregu agro-ushqimor, gjykata bllokon konkurrencën dhe mbron abuzimet. Skandali, gjyqtari Avni Sejdi pezullon gjobën e vendosur kompanisë Ekma nga autoriteti i konkurrencës. Nga abuzimet, firma krijon 3.8 miliard lek fitime në vit. Pasuria e dyshim, gjyqtari Avni Sejdi blen apartament me para dhuratë. Në faqen 4 dhe 5 keni mundësi që të lexoni edhe të gjitha detajet e këtij shkrimi. Dokumentet Partia Demokratike 4 vjet protesta me para të dyshimta fsheh financuesi. Partia Demokratike nuk ka deklaruar asnjë lek në raportet financiare të dorëzuara në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për koston e protestave të organizuara gjatë viteve 2014-2018, ja bilancet zyrtare financiare. Në faqen 2 nga Adriatik Doçi vijnë materialet. Kanioni i Holtës, Ministria Balluku, nëse hecit se në mbukurinë natyrore drejt anulimit, në faqen 8 vjen materiali. Tiranë zbuloi lidhjen jashtëmartësore, vëllai vret të dashurin e motrës, në faqen 9. Shohim të tjerë shkrime në suplementin Rilindasi, i cili vjen si çdo të diell tjetër së bashku me të përditshme në shqiptaria.com, në cilin sot keni mundësi të gjeni këto shkrime. Një ëndër fëminore e Kadarez dhe kauza e tij, letërsia. Rrëfime dhe mbresa në 83 vjetorin e lindjes së shkrimtarit të madh nga Natire Buzo. Apolonia, historia e 2500 vjeçare pra, e lexuar nga enët me figurat kuqe, nga Jani Koçillari, shkëlqimi dhe tragjedia e piktores së madhe arvanintase Eleni Bukra, nga Mjallaq Qilleri, ndërsa gjitha shkrimet e Rilindasit për sot i gjeni nga faqja 13 deri në faqen 22. Në faqen 10 keni mundësi të lexoni shkrimin Këndi i ekspertit, gjendra e tiroides, simptomat e sëmundjes dhe si kurohet. Mjekja endokrinologe Klodiana Poshi sqaron se çfarë është gjendra tiroide dhe çfarë ndikimi ka në organizëm kjo sëmundje. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Shqiptaria.com me të gjithë titujt kryesor të saj, e lëm pas për të shkuar tek panorama që për sot hapet me krye artikullin Vendimi i hipotekës, udhëzim i ri si merret tapia për apartamentet. Zbardhet udhëzimi i ri i qeverisë për regjistrimin e apartamenteve në hipotek, si do regjistrohen me kartel të veçantë aktet e bashkëpronësisë në pallat. Në faqen 7 e gjeni këtë shkrim. Dokumentet antari i kontrollit të lartë të prokurorisë, Bujar Sheshi, spioni i sigurimit që është 18 vjeç, si heshti Arta Marku. Partia Demokratike dhe LSI denoncojnë Ramën dhe prokurorin e përgjithshme. Detajet e shkrimit në brendësi. Partia Demokratike shkeli ligjin, Rama hap ekspozit në Berlin, pikturat me Xhafajn, Tahirin dhe Ahmetajn në faqen 5. Në Tiranë, bashkia si përfitohet ndihma ekonomike, në faqen 6 dhe në faqen 10 keni mundësi të lexoni. Lidhja jashtëmartese, vëllai vret me lev të dashurin e motrës, në faqen 10 dhe pistat e hetimit. Grida Duma mesazh Bashës, protest për të rrezuar Edi Ramën jo bashkëqeverisje. Intervistë, deputetja e Partisë Demokratike tregon takimin me Bashën para zgjedhjeve në parti, skemi luks për eksperimente. Shkrim pra ky që shoqërohet edhe me një foto kryesore ku shohim deputeten Grida Duma dhe kryedemokratin Lulzim Basha. Së bashku me panoramën vjen edhe suplementi Unë gruaja, si u dënua për agitacion përgjegjësja e librit sovjetik në vitet 70, nga faqja 13 deri në faqen 18, ndërsa
Keni mundësi të lexoni edhe shkrimet Vath në vesh, qeveria dhe lepuri nga Edmond Tupja në faqen 21. Rigels Lenja sjell pse kufit e Kosovës shkojnë përtej Kosovës dhe Ardian Kastrati kundërbalanca e perëndimit ndaj vizitës së Putin në Beograd në faqen 20. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Panorama dhe gjithçka e publikuar në të. Shkojmë tani tek e përditshmja tema që hapet me krye artikullin Skenaret e fshehtë të Bashës për të dalë nga çadra numër 2. Planet e opozitës pas protestës së 16 shkurtit, prapas skenat e takimit të Bashës me ambasadorën e Bashkimit Evropian dhe OSBE-s, pse Taulant Balla deklaroi se i është dhënë Bashës letra e bardhë të shkruaj kodin e ri zgjedhor. Në faqen 2 dhe 3 vijnë të plota detajet. Kur Recep Mitrovica dhe Bari Omari u kërkuan gjermanëve lirimin e shqiptarëve nga kampet naziste, faktet e dala nga arkiva konflikteve të qeverisë Quislinge me komandën e lartë gjermane në Tiranë. Në faqen 12 dhe 13. Mëtej keni mundësi të lexoni ekonomi, Bashkimi Evropian zyrtarizon uljen e tarifave roaming për Ballkanin në faqen 6 dhe 7. Mjedis shell zbar tërheqjen nga shpimet në zonën e Zagorisë në faqen 6, dosier të fshetat e çlirimit të Kosovës si u zbraps Rusia nga ultimatumi i Shteteve të Bashkuara. Në faqen 14 dhe 15 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Intervista Klodi Leka, shqiptari që ushqen Filharmoninë Mbretërore të Belgjikës në faqen 10 dhe 11. Në faqen 18 dhe 19 shkrimet nga sporti, skaneri i Superligës shqiptare, gara për kurorën dhe tmerri i fundlistës. Editorial nga Merobaze, një moratorium për hecet e vegjël. Ministra e Energjetikës Belinda Balluku ka premtuar se do të rishikojë lejet për rreth 400 hecet vegjël të licencuar nga qeveritë shqiptare Berisha e Rama, të cilat janë përdorur si argument për rritjen ekonomike dhe fuqizimin e tregut hidroenergjetik në Shqipëri. Shifra është anomalisht e lartë dhe me pamje të parë duket një ide e suksesshme që ka detyruar biznesin të investohet në këtë drejtim. Por nëse gërmon edhe pak më thellë, duket se fuqia kryesore që ka vënë në këtë lëvizje këtë mekanizëm është se shteti ka ofruar një fitim të sigurt për ta dhe një mekanizëm korrupsioni për zyrtarët e vet. Një ide e suksesshme qeverisje konkuron dhe mbijeton në tregun e lirë me kaq shumë forcë sa ka mbijetuar dhe vazhdon të jetojë. Kjo ide e vitit 2007 është ajo e vërtet një ideje geniale. Në faqen 8 keni mundësi ta lexoni shkrimin. Opinioni tjetër vjen në 7 vitet e Kinës dhe të Shteteve të Bashkuara nga Thomas Friedman dhe si duan të japin formë dekadës së ardhshme 8 lidere të rinj nga Basima Abdurrahman në faqen 4 dhe 5. Kjo ishin edhe titujt kryesor pasëruar në faqen e parë të gazetës Tema. Kemi parë së bashku gjithçka që ishte e shkruar, ndërsa tani do të shkojmë tek faqja e parë e gazetës Dita që hapet me krye artikullin Ekskluzive Mojkom Zeqo, diletantizmi i qeverisës. Intervista, një vështrim mbi ndryshimet e fundit në qeveri, çfarë mendon Mojkomi për ministrat që ikën dhe ata që erdhën, përse u harrua për kujtimi 100 vjetorit të vdekjes së Ismail Qemalit. Pse Mojkomi thotë që Ministria e Kulturës është ministria hirushe, plot problematika të mëdha dhe disa herë të pazgjidhshme. Një parashikim dritërues mbi koncesionet që sipas tij po e rëndojnë shumë të ardhmen ekonomike të Shqipërisë, që do të stimulojnë krizë e cila mund të jetë edhe e frikshme. Një bisedë në Dita mbi aktualitetin, ndryshimet në qeveri, kulturën, koncesionet, ekonominë dhe studentët në faqen 2 dhe 3. E vërteta për dosjen e prokurorit Bujar Sheshi. Kush është Bujar Sheshi dhe pse duan ta ngatrojnë me Bujar Sheshan? Një sulm i qëllimit apo ka vërtet të kaluarën e prokurorit, pra të vërteta për të kaluarën e prokurorit që sot ka një rol kyç në ndërtimin e strukturës së posaçme antikorrupsion. A ka qenë ai pjesë e sigurimit të shtetit? Në faqen 5 materialet. Profesor Nasho Jorgaçi dritroa golli siç unë e njoha dhe një episod që ftohu marrëdhëniet tona, ekskluzive në faqen 12. Në brendësi nga faqja 7 deri në faqen 14 keni mundësi të lexoni për rimëkëmbjen e sistemit kombëtar të kërkimeve shkencore nga doktor Nelson Çabej. Shqiptarët si pushtues dhe puthja sovjetike e armikut nga Lorenz Vangeli. Profesor Fatos Tarifa nga Tropoja në Brazili kur muret e izolimit nisen të shëmben, kujtimet i gjeni në brendësi.
Gropat e Vatanit dhe rubairat e Omar Kajamit. Nga Arbenduka, në faqen 6, dhe Xhevat Hana, prokurori që i duhej drejtësisë 7 vjet nga vdekja, në faqen 4. Përfundojmë këtu edhe leximin e faqes së parë të gazetës Dita, do të shkojmë tani më tek ballina e një tjetër përditshme, rradha e gazetës Koha Jon që hapet me kryartikullin Spiun të vjetër në drejtësinë e re. Kjo është pyetja që shtrohet për ditën e sotme. Hije skandali me ish sigurimsa që janë bërë pjesë e institucioneve të vetingut dhe vënë në pikpyetje të gjithë reformën në drejtësi. Pyetja shtrohet pse heshtin ndërkombëtarët. Denoncimi i Partisë Demokratike, prokurori i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Bujar Sheshi është ish bashkëpunëtor i sigurimit me pseudonimin Venusi. Kreu i deputetëve të LSI-s, Petrit Vasili, reforma ra, Arta Marku duhet t'jap dorëheqjen dhe të hetohet, shehu dokumentet e prokurorëve. Reagon ashpër prokurori i akuzuar, Sheshi nuk është e vërtet. Në faqen 3. Albana Vokshi, Rama hap ekspozita me paratë e shqiptarëve, të hiqet mandati, dalja dje për mediat e deputetes demokrate. Presidenti Meta, homazhe në nderim të ish futbollistit Vasilaj Zëri, magjistar i topit, në faqen 24. Ligji i ri i PPP-ve, reagon biznesi, ndryshimet në ligjin e koncensioneve nuk ndalojnë korrupsionin, në faqen 5. Koment, shqiptarët si pushtues në Shqipëri dhe puthja sovjetike e armikut Nikita Hrushov, nga Lorenz Vangeli, në faqen 9. Partia Demokratike, protest kundër heceve në Holt të Gramshit, qeveria po mashtron banorët, në faqen 6. Shëndetësi, Manastirliu garanton qytetarët nuk do të ketë rritje të tarifave të shërbimit dentar, në faqen 7. Kryebashkiaku Velia i mirënjohje për familjen që ndihmoi për rikonstruksionin e konvikteve, në faqen 13, dhe analizë nga Andi Bushati, letra e 30 shkrimtarëve evropian si shuplak për coptuesit e Kosovës. Këto ishin edhe shkrimet e publikuara në faqen e parë të gazetës Koha Jon. Për të shkuar tani më tek e përditshmja e fundit nga gazetat politike, bëhet fjalë për gazetën Sot, e cila hapet me kryartikullin Meta, njeriu i Moskës në Tiranë, mediat ruse glorifikojnë figurën e presidentit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës parandalojnë fundin e influencës së Putin me bazën e Kuçovës. Në faqen 3 pra vjen i plot materiali. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit blindon procesin e vetingut, rrëzon 6 vendime kualifikimit Komisionit të Pavarur të Kualifikimit nga Bashkim Dedja e Zaganjorit tek Gentian Osmani, në faqen 2. 5 antarë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë drejt largimit, Bujar Sheshi i detyruar për lidhjet me ish sigurimin e shtetit, 4 të tjerë përfundojnë në apel. Në faqen 8 vjen shkrimi. Presidenti gati kandidaturën për kreun e KLSH-s pas rrëzimit të Shaqirit, kthen syt nga Mahmut Angjeli për të përçarë Partinë Socialiste, në faqen 7. Zbardhen detajet e protestës së opozitës PDLSI, strategjisë ajo e studentëve, Berisha kryemandi nisin presionet ndaj Bashës për dhunë. Në faqen 5 i plot materiali. Rama konsolidon të majtën, Partia Socialiste e koalicion me 41 parti në zgjedhjet vendore, zbardhen takimet e ballës me aleatët, në faqen 6. Ylber Gjini, prej 30 vitesh në skenën e teatrit të operas dhe baletit, sot nuk kam para as për të vënë dhëmbët, në faqen 18. Sokol kushta futbollit shqiptar nuk ekziston, kombëtarja e 2 vjetëve të fundit e turpshme, në faqen 20, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni Hasan Dosti, telegram hoxhës që të pranonte asistencën ndërkombëtare, ja pakot që planifikonte CIA të hidhte me avion në Shqipëri, në faqen 11. Skandalet me bashkëpunëtorët e ish sigurimit, Kurt Kola, të zgjerohet fasha e verifikimeve, spionët i kemi ende në parlament, në faqen 9. Koment dhe analizë në faqen 14 dhe 15 nga Bardhyl Bejko, pedagogët në protest për autonomin apo partin. Kastriot Aliaj, metonimia e politikave kontraverse të opozitës, dhe Luan Kurti, sa shanse ka poli i tretë. Nga e përditshmja sot, do të kalojmë tek fundit gazet për ditën e sotme, është gazeta pra Panorama Sport, e cila hapet me krye artikullin Tirana ndëron Torasën, Mema ja pse nuk po ble. Trajneri bardhë dhe blu pëlqen Argjentinasin e flamurtarit, klubi insiston për Mensa. Merkato në janar është shumë e rrezikshme, duhet të mundim Kamzën,
Në faqen 4 vjen i plot shkrimi. Opinioni i ditës së sotme vjen nga Gëzim Sinemati, dorëzim ndryshe i Skënderbeut në vend të sharmive të bardha, topat e Borës, në faqen 8. Mesfushori, Mala, Partizani kampion, jemi treshe e frikshme. Kuksingec me Laçin, arbitri goditet me boçe pishe. Roca dhe Shkurtaj nuk lën shenjë në debutim, në kampionët në fuqi nuk shkojnë më shumë se barazimi ndaj kurbinasve. Loja u ndërpre për 2 minuta, pasi ansori Denis Rexha u godit në kokë dhe përfundoi në spital, nuk ishte as në stol hije dyshimi për Reginaldon. Supersfida, Milan-Napoli shumë zhurmë për 1 pikë, në faqen 14 dhe 15 vjen shkrimi. Seria A, Lazio Juventus, Trakosha sfidon Ronaldon dhe Dybalën, në faqen 16 dhe 17. Itali i pret Torino, Spalletti kërkon një sforco i Cardit, në faqen 18. Angli, City avancon pa mëshirë tek Chelsea sherr para kupës. Në faqen 21, Bayern Munich, Lewandowski luan për rekord, synon golin e 100. Edhe një shkrim të fundit nga e përditshmja Panorama Sport, flamurtarin falni akord me Sukajn, Bushic i sfidon. Vjen sulmuesi Shkodran, ndërsa kroati debuton sot me Teutën kundër ish ekipit. Në faqen 6 dhe 7 gjeni këto dhe të tjera shkrime. Me faqen e parë të gazetës Panorama Sport përfundojmë shtypin e ditës për këtë të diel këtu në Report Televizion. Të pra shikues ndëruar ishin edhe titujt kryesor të gazetave dhe gjithçka çfarë ishte pasqyruar nga të përditshmet shqiptare ditën e sotme. Bëhet fjalë tani më për temën e ditës dhe për pjesën e telefonatave. Kjo është hapësira jonë të cilin e nisim tani deri rreth orës 8:30. Ditën e djeshme, Ministrja e Energjetikës dhe Infrastrukturës Belinda Balluku dhe Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Bendi Klosi ishin në Holt të Gramshit, aty ku pas disa protestave të banorëve kanë anuluar të paktën për momentin propozimin ose edhe koncesionin pra që i hap rrugë ndërtimit të një hidrocentrali në këtë zonë. Çfarë është bërë në Shqipëri në këto 28 vite demokracisë sa u takon pasurive natyrore dhe mbi të gjitha vendimi që u mor për Holtën a duhet të merret edhe në Valbon. Edhe Valbona, një prej zonave turistike më të bukura në vend, një perle e Alpeve shqiptare që dita ditës duket se po shkatërrohet nga ndërtimi i hidrocentraleve kriter e pa kriter, pra duke bërë të mundur kështu edhe shkatrimin e një zone e cila është cilësuar si një mrekulli apo si një perlë natyrore, si shpeshherë e kanë përshkruar edhe mediat e huaja. Kjo është ajo që do të flasim ditën e sotme, vendimi që u mor për Holtën, a duhet të merrej edhe për Valbonën. Pyetjet tuaja, po gjithashtu edhe përgjigjet do i presim së bashku në numrin e telefonit i cili tashmë është i afishuar nga regjia dhe kemi mundësi të komunikojmë deri rreth orës 8:30. Gjithashtu, ju kujtoj që jemi edhe në Facebook, në faqen shqiptaria.com, aty ku do të jemi live dhe keni mundësi të jepni komentin tuaj i cili do të lexohet së bashku me emrin në emision. Kështu që e hapim me telefonatën e parë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhet, falenderoj që u bëre pjesë e emisionit, mendimi për temën. Po, mendimi për temën, mendimi shumë i mirë për temën, duhen deri diku ato të, sepse janë në licenca dhe janë në praktike dhe qeverisë të PD, ato i shikojnë më mirë specialistët se sa gazetarët dhe opinioni publik nuk i njohin fare as këtij terene, por unë doja të thosha që ne shqiptarët kemi haruar të kthejmë kokën mbrapa. Pse nuk kemi haruar të kthejmë kokën mbrapa? Sepse me këto hidrocentrale, termocentrale, me këto digat budallëqe sa një lerë mali, janë thjeshtë për të zaptuar një pjesë e mirë, duan të zaptojnë edhe vende dhe ujërat e këtij vendi. Por, ne duhet të harrojmë nga vim dhe ku shkojmë ne shqiptarët, sepse hirëm në një tranzicion të dhimbshëm dhe kemi 30 vjet që nuk po ikim dot. Nuk duhet të flas këtu për hidrocentralin e Kalivaçit, sepse në ato sistemin e parë një digë nga digat më madhështore të Ballkanit, mos ta quaj dhe të Europës, bëheshin në kohë rekord, kurse sot janë qesharake, kanë 30 vjet dhe nuk po bëhet një digë që të jetë një vepër madhështore. Më kupton? Por do të thosha edhe diçka tjetër. Kam parasysh atë filmin Në ndori i dytë, që i tha Orxhaj sikur të i tha Or zotni, tha, sikur të shkruajshin gjithë to pausi që janë bërë këtij vendi, i tha, sa letër do të duaj, sa të shtrojë gjithë territori e ke parasysh i Shqipërisë, kurse sot me paullësit që janë bërë në këto vite demokracisë, këtij populli duhet mulohet tërë Europa.
Më kupton? E kuptoj. Edhe shikoj pak ato listat e këtire kryetarëve të bashkive. Më të shumë atë janë nga deputet që janë thjesht, nuk dua të përmend fjalë banale, por janë thjesht figura që ngërën dhe ulin kartonin. Dhe sot po i përcjellin në përbashki për t'i votuar se kanë nga një zonë elektorale dhe marrin nga një votë. Jo, edhe ato t'i ndalojnë, se nuk ka hajir nga ato janë kot, edhe mundësisht për këto zgjedhjet lokale, do t'i thosh këtij populli, ore na u poj buza për një nip dhe një mbes që i kemi gjithë jashtë shtetit. Mos votoni më për këtë politikë. 30 vjet se ktheu gunën nga krau tjetër. E qartë. Unë të falenderoj që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne, për të ndalur të pjesa që e di më mirë, po themi shteti, apo e di më mirë instancat se opinioni publik, ne kemi drejt të japim mendimin tonë dhe të diskutojmë në lidhje me atë se çfarë ndodh rreth nesh dhe mbi gjitha me atë që na cënon. Shteti nuk mund ta di më mirë se një banor i Valbonës apo i Holtës se çka i shkakton mjedisi dhe çka i shkakton një natyrë të mrekullueshme ndërtimi i një hidrocentrali. Dhe mbi gjitha, paktën në Shqipëri shteti i ka dhënë prova që mendon më shumë për vete se sa për qytetarët. Gjithsesi, unë të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, dhe të shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Desi, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit. Desi, nuk mund të them për hidrocentralet, po nuk kam parë gjë as nuk di gjë. Po desa sasi çik për opozitën që i kundërvije për kohërës krimeve tana doni kapele. Po. Desi, doni kapela është nga njëna përgohet, njëna familjet më të mira, nuk ka Shqipëria. Por, kur opozita, kur i kap drejtorët, që a kap qeveria, ti i ki përgohoja, thot. Gjithë drejtorët e LSI. Desi, do më falë që minutë. Po. Gjithë drejtorët që ka pas LSI-a, që kur ka qenë LSI-a dhe me të dënë, policion dhe me të salë. Gjithë drejtorët janë korruptuar. Duke nisu, nga hipoteka e Elbasanit, Altin Anko, Desi. Nga gjithë drejtorit, dhe sa, Desi, për Sali Berishën që sa Dashamir Gjika nuk ka vjedhur, a i është një mos të Sali Berisha, se Sali Berisha është i lyhe me krimit, vravi 4 veta, pra anaj, ata që i kundëvijen Doni Kapelës, për e them, i gjë Doni Kapelës. Të një sjetimet, ndaj Sali Berishës, edhe Monika Kryemavit, mos vonohet për goria, tja rëstoj që të dy, se këta janë kriminallat, me gjithë të mosë. Mirë, falenderoj zotërin që bë pjesë e emisionit edhe pse nuk foli për temën e ditës. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Dëgjoj, se përket bigave? Po, se pra po bën një paralelizëm midis Holtës dhe Valbonës, po. Mirë ka balloku. E ka më mirë që ka bllokuar. Për shumë arsye. A duhet të ketë edhe pezullime tjera, pra kjo është pyetja, pra edhe në Valbonë, që besoj je... Duhet të ketë pezullime tjera për arsye se pashtozohet para kot. Pashtozohen para kot. Plus të po bllokojnë edhe ato se vinë turistët edhe që mos në Valbonë e kuto, më shenë, ku do është shumë keq në punë. Prandaj duhet të bllokoni. Duhet bllokuar patjetër. E ka bënë shteti. Desha të flasë shik për atë demonstratën e Partisë Demokratike, i lutem. Protestet, nuk e di ma do t'jetë demonstrat, po protest paktën e di deri tani. Protesta, jo, përse për këtë protesta unë kam mendimin që më një herë të arrestuar Sali Berisha ka bërë thirrje për luftë civile. Këtë vrasë ai populli shqiptar, këtë vrasë ai vllai vet. Prandaj ai ka kaq vite, ai është kriminal numër 1 që po e bën Shqipërinë në rromuj. E ka bën, po e bën e do ta bëjnë ai se të gjallë e pun ka. Prandaj o shqip të arrestohet. Të arrestohet ajo Kremavja. Pse ka shku gosën ajo në Angli, 13 vjeç. Shpun ka, pse ka ndërru shpinë e vetë. Pse vën në kinë, shkërkojnë kinë ajo. Ku shkërkoj ato nga të me të tyrë tim kinë. Aja ka shumë gjona.
Pra ne të lutur shumë, i bëthire prokurorisë, urgjencisht marri ndërzim vrasjen e Gradeskit, që lëm në koqë nëmës, që është ai i fatje me t'ju, vja atje edhe e me dhe ju e futi aty në televizor të flasi, pa ti ai është armik kryesor i ordinës, e vrau 26 veta Gradesk, ka më keq mo, në kanon pa shpia, në kanon rrugët, në kanon rrugë madhe, ai koni luftë me Gradeskin, orë të shumë, orë merita gjona se o shumë gabim që du marrë aty tema, du fut tema atje, shie rria i parlament, a i maskara, a i palashka mundit, që arriti puna që në navrau 26 kalamoj të Gradesk. Edhe vinde lullë pa pik torpi, kjo vërrejtët e vorës, kjo është krizërdi, kjo maskaravik. Me gjitha to në këtë bo letër saj gjukatës Hagës, edhe në vi përgjinjë shumë shpet. Që mos qëndojnë a i parlament aty. Më në bëhat buri mirë në vaj televizor e folë. Ju përshëndes. Mirë, faleminderit që bëhet pjesë emisionit dhe që diskutuat për temën e ditës. Sigurisht e kuptoj edhe zemrimin edhe për atë se çfarë ka ndodhur, por do ju kërkoja që të jeni pak më qetë momentin që komunikoni dhe mos përdorni fjalë të pisa, fjalë banale, sepse kam thënë disa herë që jemi në një orar që ndiqemi nga të gjithë dhe nuk duam të shqetësojmë shqetësime, nuk duam të krijojmë shqetësime nëpër familjet shqiptare të cilët janë duke na ndjekur këtë mëngjes. Do të shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe. Unë edhe më ato tesë, në bete në mësit e më ato tesë, edhe i ministë, edhe Berisha shumë bandë, edhe shumë korupcion e malë, por që fikim ka nga të tesë 2% a putin që bilde një a i guri. I prishin të pasurit të gjarët buka, unë se këpte edhe i qiknore, por atë shku në rrugë të Berishës, ashtu bandë të Berishës, shku edhe kjo. Qëse qiknore ka dore, ka qëka edhe që më përdo, ose të merët edhe i kinë, si ka që para qiknore dhe edhe këtikë. Dhe unë jam socialist, për në nëzin jetë në nëzin. Vada ati në korupcion tjetë, korupcion në nëzin jetë, në prish bukurin natyrore, prish prej tepsi, pradhën, sa pradhën, taj kazan në rakija të. Por, unë ka pa dhe në, po qërë edhe më fit, a i qërë, të kuat e ka 12 me të fuqishëm, atë me të mëjtë në ditës, që nga fani madhe, fani vogë janë bëko njëve, s'ka ujtë, kiti s'pret, dherin në milët, s'ka pikuja, fani madhe ato ka një, ato bukuri, ato perla, janë prish. Për një test atje që ma tugu, pas unë ka hapa në rrugën, dy komunave të atje rrugë, skandal, nëse e ka liu shteti, në gjitje malit për 2 ura, atje ka zëru edhe 15 km lërësi rrugë atje për del. E ka prish atje në kodë dimis kërë, ka boj asfalt, salë, atje. Që shku pa prish bukurit natyrore, dhe që ku të kësejnë përsi edhe këta që ka zbëjnë durse, të ku të vikojnë të kësejnë edhe në vejë. Infrastruktura të ruët e penat e turisme të ruët. Nuk bakë shumë, nuk bakë shumë, në gjitha ne ka që ka korupcion, ka i marë djallë se ku 200 leke ta, vetëm këta të hana. Unë socialist jam, ta i vetëm këta të hana, e o bu ministrë e ti me vota të ona batja dhe abuzon pas e dhëtë, prish atje, prish te. E qarë, mirë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Si që duket, telefonuese ose telefonuese është në linjë, arritë të gjoj zërin e televizorit paktën. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ale, përshëndetje. Mirë se erdhët, zotërit, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Mendimi për temën? Mendimi për temën është që ajo në qoftë se ka vajtë ministre atje, vetëm sa ke pezulluar, po për të ndaluar, po fundimisht nuk e ka ndaluar. Besoj se për gjitha këto ideocentralet që janë dhënë lejet, është bëjë një dëm i madh për Shqipërinë. Po. Vetëm për interesin e 400 vetave që kanë marrë këtë leje në ndërtimit, prishet interesi mira vetave. Qytetarë, çdo qytetar ku blen energji elektrike blen njësoj, si të ai që e prodhon këtu në vend, si të ajo që vjen nga jashtë. Dhe për hatër të 400 vetave ose 200 vetave që përfitojnë të ndërcentrale, prishet gjithë ekosistemi kudo në për Shqipëri. A gjatë ta fusin në tubë dhe jashtë tubit, kjo që ka ndodhur në Shqipëri është super rrugaqëri. Po. Dhe këto që ndodhin në Shqipëri janë rrugaqërit më të mëdha, nuk e di në shtetet tjera se si bëhet, po kjo që ndodh në Shqipëri është rrugaqëri. Ndash në Valbon, edhe këto teatri që ka luajtur PS-ja këta te ky ndërcentrali, i vogël që po bëhet. Edhe ky është për sa kohë ai nuk është ndaluar përfundimisht, edhe ai që ka të drejtën e ndërtimit të ndërcentralit do ta hedhë në gjyq këtë punë.
Edhe nuk e di se si mbaron puna, unë se di fare, për këtë dhe për të tjera që se ndalohen. Edhe kjo është prapë kosëm kurisë qytetarëve shqiptarë. Kjo është rrugë haqëri që bëhet në Shqipëri. Nuk e di se që anon në Shqipëri. Por për hatës të 400 vetave, se të një deputeti që mund qenë kurisë në hapa këti qytetari që ndërton, të bëjnë këtë dëmë në Shqipëri, për mendimin tim është kriminale. Kushdo që ka dhe në letë ndërtimit është kriminale. Dhe ta shti shkojnë ta dhe japin mëndje mblidhen aty, jo unë protestoj më shumë, unë ndaloj më shumë dhe unë ndaloj më pak. Kjo është teatri që lozet në Shqipëri. Në qoftë se populli bison këto gënjeshtra ndash nga opozita, ndash nga opozita, populli është gjithmonë i humbur të kjo historia, e lënies leve të këtyre qendrave. Kjo është thjesht rjepje e popullit dhe fitimi i 400 vetave të 300 vetave sa e. Ka që kisha për thënë. E qartë, mirë, faleminderit që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne, tashmë temën e keni të publikuar edhe në ekran pra, kështu që ju keni mundësi të jepni mendimin tuaj, a ishte i drejt vendimi për pezullimin e punimeve për hecin e Holtës, do të shkojmë tek komunikimi tjetër pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, jam një qytetar, po? Dhe për temën që diskutot, jam plus qyrë dëkot, që ajo vepër të millët. Po që të millët, a ka fitu koncesionin, a ka fitu, ja dhanë ljenë nëzimit. Po nuk ka dhanë ljenë nëzimin në ato, kjo bërgjë shysh të 30 vjetë. Atë u bo hidrocentrali, të rëzëm atë paraforqës, që sa për hidrocentrali në fonit, Mirzi. Atë janë nuk e di skandale, po të sofi qenet gjalla, po pa nej, te ka fajnë politika, që për interesat personale të veta, të shese pasurin kombëtare të popull shqiptar. Për hidrocentrali se janë në Valvona një, atë popull po higën çdo ditë, u garanën me në vonë. Aty, që bërë atë, janë 50% të njëzëve, që Partijet Demokratike i ka që fort në fukë, kanë zato fukat, kanë bënë ti me paneje. Paneje në gjitho sëllati si manë, gjitha ankesës si manë. Panej do t'ullën në parlament të gjithë partit të sunë, edhe letë jia që shkot që Zagari, që letë mas qërën. Ta diskutojnë njërë të drejtë, më që të lenë nërtimi asunë. Unë për veti, unë për kërkoj një lejë nërtimi me fotkopën, a ne dhe së përbjetën. A ti lejë nërtimi, dhe lejë nërtimi. Po shritën pasuria të dëpqore, po shritën pasuria në dëpqore. Jepën licensë të qëmë të mërë. Tu shë më dhe më dhe, kjo dhe më verë më. Kjo vjede hapur. E qartë. Ose për atë gjyqtarin që e ka aprovu vetimin. Atë nuk është e vërtet, nuk ka mundësi që da në, ka ka qenë mokër 17 vjetë. 17 vjetë nuk do dane, të dane gjyqtar. Qana shumë. Të ka korupcion, që në vetim, që në parti, që në qeveri, që janë e mërë populli me këtë qeveri, e me këtë parlament, edhe në gjithë tim se po jetë të 30 vjetë. Të 30 vjetë, po përve për shmarë tim. Po mu, vetëm qeveritar, po qëftar, parlamenti, e gjithë, faleminderit që më diku. E qartë, faleminderit edhe ju që bët pjesë emisionit dhe që komunikuat me ne në këtë hapësirë të drejt për drejt këtu në ekranin e Report Televizion. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Me sa duket telefonata kishte probleme, është te për i ullët zëri dhe unë me zi arrita ta gjoj, shkojmë tek një tjetër komunikim. Përshëndetje. Mirë. Mirë se erdhët, falenderoj për që u bërë pjesë e emisionit. Duhet të flasë për temën e hidrocentralit. Po. Po nuk u prish punë të bërë, po u prish punë të bërë. Po e ndimoj popën të bërë. Po që e pëndim në popën të bërë. Po nuk qemë të bërë. Se bërë
Tani ka një lloj debati kjo pjesë, ndihmën e popullit. Ai bëhet për të ndërtuar një hidrocentral që do të sjellë energji elektrike, po shkatron zonën, shkatron pasuritë natyrore, shkatron turizmin dhe është po themi 1 mirë dhe 10 të këqija. Tani hajde ta peshojmë se kush na shërben dhe kush e ndihmon më shumë popullin. 1 mirë apo 10 të këqija? Po mirë, ato jam dakord, nëse prishet horizonin, ku prishet turizmi, ka një diçka tjetër pasaj. Po su prishet, s'u mos bëhet. Mirë, sidoqoftë unë falenderoj që bëre pjesë. Kemi qenë pa drita, kemi qenë pa gjëra, Jo, jam shumë dakord që përpara kemi qenë pa drita dhe duhen të tilla investime, po pavarësisht hidrocentraleve dhe pavarësisht pasurive natyrore të jashtëzakonshme që ka vendi ynë, ne përsëri jemi në borxh me energjinë elektrike, përsëri çmimi i energjisë elektrike nuk është, po themi, aq sa duhet të ishte për një vend me pasuri kaq të madhe ujore që përdoret më pas për të kthyer në energji sa Shqipëria. Allah ta bëj zotin, se neve pa ham dynja me elektrikën. Po paguajmë lekë të dynjas, fukara jemi nga gjithë anë, jemi bërë nga gjithë anë, jemi bërë, nuk kemi nga mbajnë me. Ty të falenderit shumë, me respekt. Mirë e qartë. Faleminderit. Respekt edhe për ju që bëni pjesë e këtij emisionit të drejtë për drejtë dhe që komunikoni me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata tjetër, po i kaloj me shpejtësi komunikuesi nga komunikuesi në mënyrë që të keni ju më shumë kohë për të folur dhe unë t'ju dëgjoj. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po haba mo, kaç ditë po mundohem. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Cili është mendimi juaj për temën? Mendimi jonë është ky. Gjithë këto hidrocentrale kemi rregulluar në kohën e Partisë Punës. Po. Edhe sot jetojmë me një pension qesharak. Po. E të buqet populli shqiptarën që i ka bomë në kohën e është pa buk, me buk, mas hidrocentrale, mas uzinave, mas fabrikave, sot jetojmë me një pension fare të ullët, edhe s'prit kush për populli shqiptarën. Për njerëzit për plesë që kanë punue natë e ditë me 3 turne. Prandaj shitet energji elektrike, na s'kena përfitu gjo. Përsa i përket hidrocentraleve vogla, unë që jam fare ndakord që të bohen për arsye se nuk ka ullë fare energjia, popullit shqiptarë. Prandaj, na përvujmë ma tepër se kena vujtë në kohën e NV. Me një pension qesharak, 70.000 lek, drejë me 150.000 lek, edhe ku të bëhet ngritja e pensioneve du të unifikohet. Ati që ka 300.000 lek, ja gret 2% i shkon 320.000 lek, a që ka 70.000 lek, merë 700 lek vjetra ose 1.000 lek vjetra. Prandaj unifikimi du të bëhet. Nuk du të grejt pensionet gjitha një lënë. Am kupton ajo? Po, të kuptoj shumë mirë. Po, tash na, unë me një morë që kom punua të njëtër shofer, kohën e në vetë kam qenë, edhe 10 vjetë burg, edhe përfundimisht, nuk në keni një mundë fare, asë për pensionet, asë për kur gjë, vujmë e të mjerota, si me qenë Somali, në 2 vjetët. Kurse të rritë, asë pysin për njerëzit, asë pysin për dikush kush fiton shumë, kush ngjerë pa buk bisë pare. E të fillua të një elektricit i fshatit, të krejta e komunës, të gjithë kalshun vjezën fugaran, edhe të ntisat tash po vazhdojnë me rrë fugaran, popli është në gjenje shumë të mirume. Prandaj, vjen shumë i natë, se kam të shko që mushit të liverun telefonin me ofertë, gjatë po mërë në asë njërës në këni marë. Gjithsesi, tani që e ke mundësi të komunikosh, unë falenderoj që i thuat gjitha këtë gjëra, ashtu si që janë dhe pa i zbukuruar. Në fatë, qofë se janë zona pa vend, ti ketë drejtë. Po nuk janë zona pa vend. Jo, nuk po them, unë falenderoj thash që të regove realitetin, absolutisht, nuk thash që janë gjëra pa vend, janë gjëra të vërteta. Kam qenë në Dubai me 30.000 lek vjetra për bërë shaka, se në Dubai me 30.000 lek vjetra nuk shkonë. Për naj, vjetë shumë i natë, se na plesë të Shqipërisë, po gujnë, po gjenjen në gjanët mas këtërë, po i mysin, po i vrasin,
që e di se i kanë mirë pensionistat gjithkohë, për një 30.000 lekë, për një 50.000 lekë. Mirë, unë të falenderoj gjithsesi që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, me gjithë dëshirën për të lënë hapësirën e duhur edhe për të shprehur të gjitha ato shqetësime që mund të kesh, duhet të më mirëkuptosh që janë të tjerë telefonues që duhen të bëhen pjesë e komunikimit të drejtë për drejtë. Para se të kalojmë tek telefonata e radhës, do të lexojmë disa komente në faqen e Facebookut shqiptaria.com, aty ku jemi live dhe keni mundësi të komentoni. Na shkruan Lek Prendi, i gjithë populli duhet të çohet në këmbë dhe të luftojë për lirinë e tij. Me këtë qeveri po shkatërrohet ëndra jon, duhet zhdukur i gjithë parlamenti, janë të korruptuar të gjithë. Erdi Saraçi shkruan derisa merremi me politike jo me punë, këto politikanë do të bëjnë çfarë duan me këtë komb, inshallah po i ndërpresin edhe në Valbon punimet. Ndërsa Avdyl Blatshkori, mirëmëngjes, një ditë të mbar mbesi, mirëmëngjes edhe për ju. Unë jam i vendimit që populli duhet vendos për çdo vepër të madhe nëpërmjet një referendumi lokal. E kam fjalën thotë jo vetëm për hecët, por edhe për sineratorët që mund të dëmtojnë shëndetin e banuesve. I lutem diskutantëve mos ta sulmojnë opozitën se po krijojnë vetë me duart e tyre shtetin totalitar. Shqipëria ka nevojë për një zgjim të qytetarisë demokratike. Faleminderit, e përfundon komentin e tij. Faleminderit juve që na shkruani dhe që na ndiqni, ndërsa në këtë moment e shkojmë pa humbur kohë te komunikimi i radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët, të lutem ule pak zërin e televizorit se është shumë i larg. Përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit zotëri. Mirë se erdhët, përshëndetje. Po. Po ça do me bon këtë qeveria, mërë se na morim qau, edhe i bon këtë me pozicione, te i dhonë hidrocentralen me pozicione, te i dhonë fushat e malet këtë me pozicione. Qa banë mërë me popni, qa banë? Të bon, të mledhë fare të përvejti, ki hajtu t'i poshtë, si ki shkonë. Po si mërë tha, si bon t'jo, të i nëjnë qmimet, si të lëndiz, a bo një kilet dhe modë, a bo 2.000 lek, një kilet strongi, a bo 2.000 lek. Pa, atë merë, do një kilet patoz, a bo 1.200 lek, një kilet qep, 1.200 lek. Atë. Nuk e di nëse kemi ende telefonatën në linjë. Nuk e kam të mundur komunikimin, kështu që do doja të kalonim tek një telefonat tjetër që të mos humbim kohë me vonesa apo me defekte teknike, çka më pas mund të jetë pasojë për dëgjuesit apo telefonuesit e tjerë që janë në linjë. Telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhën në emision. Cili është mendimi juaj për temën? Po mendimi jonë është si gjithë shqiptarëve, të cilët japi mendim, po s'kan të drejtë të rrëzojnë vendimet e këqija dhe të turpshme për kombin shqiptar. Pra, ne kemi të drejtën vetëm të flasim dhe kjo fjalë mos dëgohet askush. Kjo është më rrezikshme se koha e Enver Hoxhës, e cila të izolonte, nuk ishte të drejtë të flasësh, por në fundit edhe në atë kohë ka qenë një këngë që cili do për njeriu dhe për punën socialiste mund të shkruaj. Ndërsa sot të bësh çfarë të duash, nuk mund të rrezosh një oligark nga vendimet e tij. Anullimi i atij hidrocentralit nuk është gjë tjetër, vetëm një kost të shtesë për kombin shqiptar. Do paguajnë gjyqje, do paguajnë detyrime, ashtu siç kemi paguar për të gjithë të akuzuarit shqiptarë deri më sot. Kemi paguar për bankën, e cila u vjedhën parët, kemi paguar për burgjet, kemi paguar për largimin nga punët, kemi paguar për gjithë ata të tjerë me radhë që nuk dihen miliarda dollar, që shpenzohen në përgjigje, në përgjëra, vetëm për të shërbitur këtë njerëzi. Jemi në një sistem të tmerrshëm dhe të rrezikshëm të shoqërisë shqiptare. Prandaj duhet një referendum bar popullor për sistemin e qeverisjes. Kjo nuk është sistem qeverisje. Kjo është një pushtim total nga 4 anët. Nga kapitalistë të huaj dhe të vend, nga politikanë të huaj dhe vendat, të cilët vinë, marrën dhe shkatrojnë çdo gjë dhe ikin. Pra po të bëjnë të vend të pabanueshëm. Unë personalisht të gjithë shqiptarit një pak knaqe. Ky sistem me 2 partit janë të mërësisht të rrezikshëm. Këta janë tradhtar,
në të dy krahë. Çdo lloj shërbimi të marrë, që nga 92-shi e këtej, gjitha marrëveshjet me të huaj. Ne na qitur kredi durat. Sukses i madh, fillosi marrëveshjen e kredisë me bankët botërore. Sukses i madh, të na kanë dhënë suksese me Fondin Monetar. Këta dy gjigantët e mëdhenj të ekonomisë shqiptare që na ngritën, na rënun me gjitha, duke na dhënë kredi marramendse me qëllime shumë të shtrejta. Këta janë banka botërore. Ky është Fondi Monetar, i cili është keq për shqiptarët. Ne e dimë se si erdhi 12 europianë në Shqipëri. Me disa pasmilli të skaduar, me disa ushqime të skaduar me pako duke mashtruar shqiptarët, sikur të ishin ngel shqiptarët me ngel pako, i lipsi. Me disa ilaçe të skaduar gjithë nervat psikiatrisë. Jo është Europa, ne dimë Europën, kush është? Çfarë ka bën shqiptarët dhe çfarë kërkon të bëjmë më shumë? Unë kam besim te Europa. Kam besim përsëri te forcat tona. Ne duhet të bashkohemi gjithë shqiptarët dhe ta ngrejmë të Shqipërisë. Ose në dorë të faset e mezhive, e të maskarive, të kriminalëve, të traftarëve. Faleminderit. Duhet të bashkohemi pas studentëve. Atëherë na me fondin shqiptar. E qartë. Mirë, faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove në këtë komunikim të drejtë për drejtë, thjesht për ta sqaruar që çfarë do lloj marrëdhënie, unë nuk dua të justifikoj asnjë lloj institucioni, as bankën botërore, as Fondin Monetar Ndërkombëtar, po çfarë do lloj marrëdhënie është marrëdhënie dypalshe. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka nënshkruar një marrëveshje me shtetin shqiptar dhe nëse ka fitues në këtë marrëveshje, kontributet, meritat u shkojnë të dyja palëve të marrëveshjes. Pra si Fondi Monetar Ndërkombëtar, ashtu edhe shtetit shqiptar. Ama nëse ka shkelje dhe nëse ka pasoja për popullin, Fondi Monetar Ndërkombëtar apo çdo institucioni tjetër nuk e ka përgjegjësinë vetëm, pasi edhe shteti ka palën, ka pjesën e tij, pra pala shtetërore ka pjesën e vet të fajit. Shkojmë te komunikimi tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Cili është mendimi jot për temën? Vetëm tutem uli pak zërin televizorit se ka shumë interferencë. Po. Një mendim po. Hidrë centralet duhet analohen këtë. Tjetër kam, për protestën si të bëhet i Besire Saliberisht, e Lulzim Basht, e Monika Krimadit, mos e fut popli luftë civile. Largohu se ti të bësh luftë dhe grehet popli Partia Socialiste në shpejt si të kapi rëshqanës si fosi mrejnë atë burë. Pra na i bëmësiri mos i shko këtë punë më Saliberisha, bëllë këtë popull. Shko policie pensionist, shko ke fëmijët atje ke kalamajt të e rjeti. Hajde, përshëndet. E qartë, mirë, faleminderit që bëre pjesë emisionit. Mirë se erdhe, cili është mendimi juaj për temën? Urime për emisionin njerë dhe unë jam dakord për të mos u ndërtuar këta hidrocentrale me koncesion. Po? Por kam një 2-3 propozime nëse do më lejosh ti të propozoj. Po, sigurisht. Kërkoj që 30 deputet të shkojnë në minierë, të punojnë në minierë. 30 deputet. Kërkoj që 30 të tjerë të punojnë në naftë. Po. Pjesa tjetër të saktohet një pyll prej 4-5 hektarësh dhe të pyll të kthehet në tokë buke dhe të shkojnë pjesa tjetër e deputetëve të punojnë atje. Dhe do shikojnë pasaja se sa kanë vuajtur populli gjatë kohës së Enver Hoxhës, për që kanë derur gjithat vjerës, kanë derur gjithat mundim, që kanë derur gjithat sakrifis dhe marrë një pension minimal që me zi marrë një ilaqet. Ju falemderit që më dëgjuat. Falemderit ju që bëni pjesë emisioni dhe që komunikoni me ne. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, falemderit që bëre pjesë emisioni. Urime për emisionin. Falemderit që na ndiqni. Do është të flas pak për këto hetet. Po. Dhamimi i djeshëm i qeverisë ishte shumë me vend, edhe kërkojmë që të pasohet në gjitha zonat e Shqipërisë, sidomos Gjuginë e Valbonës, ajo perle e Marqis, Jakos, e këtë popull shqiptar e turizmit huaj,
që bën një masakër e vërtet. Po. Ne kemi thonë shpesh herë sepse pasuja e Partisë Demokratike sa liberisht nuk kanë të sosur. Kjo edhe 50 vjet populli shqiptar ka mja pa sherrin qeverisjes Partisë Demokratike sa liberisht. Tash Monika Kryemavit me Ilir Metën. I bëjmë thirrje popullit shqiptar si mos i dëgjojnë këta politikan mënyrë që kanë pi gjakin e popullit shqiptar. Ma shka sot pova në Emisioni një emision Shtypi të 21 janarin. Po. I bëjmë thirrje drejtësisë së që mos ta lënë pas zbulue këto krime monstruoze si ka ma Partia Demokratike në kryesali Berishën e Lulzim Bashën, e Ilir Metën. E qartë. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë. Po. Të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Falenderoj gjithashtu gjithë ata që e shfrytëzojnë këtë hapësirë përveç se për temën e ditës për të folur edhe për shqetësime apo për problematikat e tjera, ndërsa pa humbur kohë kalojmë tek komunikimi i radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhet, falenderoj që bërë pjesë emisionit, mendimi për temën. Është i drejt vendimi për pezullimin, është shumë i drejt, por është i vonuar. Në Shqipëri nuk është vetëm zonë e Gamshit. Të fillosh zonën e Pogradecit, lumi shkumbin në zonën e Mokrës, lumi shkumbin atje ku ka qenë e dikur edhe rruga e Gnatja, është bërë Batërdia, është shkatëruar totalisht një nga bukurit më të rralla që mund të ketë rrethi i Pogradecit. Dhe akoma vazhdon edhe në afërsi të një vendit të shenjtë që quhet Shënmërenë. Ne Gryke e Lengës e thonë. U shkatërua totalisht, atëherës Ministria Balluku, edhe deputetët e zonës Pogradecit që fatkeqësisht, deputeti asaj zone Ilir Gjakolli, dhe ai i biri i Mokrës Gjoja, ai Trimi, Zoti Balliu, në vend që të vi të shikoj këte, po ka marrë përsi për sa detyra që si ka i. Përsa Gjakolli njëra ju është zero me disht i Mokrës, që për të fituar vete, për të pasuruar, është razit të shkatëroj Mokrën, jo me ta pezulloj këto vepra që ja morën bukurinën. Pra, e vonuar, duhet që më shpejt. Për sa i përket po na afrohet gjashtëm ajo shkurti i famshëm. Po burra e popull të dhëmë të ndihmojmë Monikën se i duhen 150.000 pound në vit për të shkolluar në Angli fëmijët. Pra ne të protestojmë e të mbushim fastut me flori dhe të vëmë t'ja dorëzojmë Manës dhe Zotit Lulush. Shëndet. Faleminderit që bët pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Protesta 16 shkurtit e Partisë Demokratike do të jetë temë edhe gjatë ditëve në vijim, pra sa më afër që ti shkojmë asaj proteste, edhe me kolegun do të mendojmë që të krijojmë sa më shumë tema në mënyrë që ju të keni mundësi të shpreheni në lidhje me atë se çfarë mendoni. Pra, fillimisht a duhet që shqiptarët të dalin në protestë dhe më pas si duhet të organizohet kjo protestë. Është bërë shpeshherë edhe thirrje për dhunë, a është koha që tashmë shqiptarët të zgjidhin edhe pas 28 vitesh demokraci gjërat me dhunë? Çfarë mire ka parë vendi ynë sa herë që janë bërë demonstrata apo sa herë që janë bërë ngjarje të tilla ku por vetëm se janë veshur shumë nëna në zi nuk ka patur asnjë të mirë tjetër sepse politikanët gjithmonë e gjejnë një rrugëzjedhje për të pajtuar sërish. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes i dashur gazetar. Të falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Sigurisht që janë mëse të drejta 70% e kërkesave të popullit, po jo e këtyre të shoqërisë terroriste komuniste që e bën Shqipërinë e kthyen atë në burgje. Ky parafol si që folën tash është pjesëtar i ish sigurimit të shtetit, i policisë sekrete ose ndonjë koronel i ushtrisë. Nëse mos ndalemi tek etiketimet sepse as unë as ti nuk e dim kush është ai, përmes zërit sado kushdo qoftë ne nuk arrim ta njohim. Unë të mbështes zoti gazetar, por neve na vjen keq kur bëhen diskutime kundër të cilës flasin pro qeverisë komuniste e dviniste, sepse qeveria e Biramës e mbushi atë dheun me drogë,
e mbushja dheun me një pabarazi të jashtëzakonshme, me një padrejtësi të jashtëzakonshme, me njerëz të paditur, të pashkolluar, të pamësuar, që nuk din gjuhën shqipe, po të duhet trokitësh kryeministri Edi Rama me diplomë universiteti, masteri e ku të di unë, e çfarë nuk merr nga qeveria e Edi Ramës, kurse ai që është kundërshtar, ai vuan për bukë, si thonë edhe këtu tek juve, ai vuan për papunësinë, ai vuan nga pabarazia, ai vuan nga pasiguria e nga të gjitha aktualitetet që neve shikojmë dhe jetojmë nga dita në ditë. Unë, qytetari i Republikës Shqipërisë dhe i persekutuar politik, nuk mund të hesh përballë kësaj oligarkie të rrezikshme dhe të tmerrshme për atë vend tonë. Sepse është kjo pabarazi që njerëzit po ikin se Evropa thot do vi këtu, po jo thot, neve pritëm 30 vjet Evropën. Dhe njerëzit ka shumë të drejtë që shkojnë në Evropë, të vëmë neve në Evropë, se Evropa nuk ka ndërmend të vi këtu me këta, sepse e din këta. Evropa e di se kush sundon këtu. Këtu sundon ish oligarkia marksiste-leniniste dhe Evropa nuk e pranon këtë oligarki e nuk ka për të ardhur. Le ta bëjmë neve dekomunizimin. Të ngremi neve kundër ish komunizmit, kundër ish asaj partie që e ktheu partinë, e ktheu atë në burgje dhe internime. Janë këto parti të dalën nga gjiri i partisë komuniste, marksiste-leniniste. Është Sali Berisha, Edi Rama, janë pjella e shoqërisë komuniste. Këta nuk mund të shpje Shqipërinë në Evropë. Këta i kanë kthyer syt nga Kremlini, i kanë kthyer syt këtej nga Putini që erdhi në Beograd. Atje do të shpje Shqipërinë këta, do të shpje Shqipërinë me tolona, do të kthejnë radhat. Ku të shkosh atje, unë jam persekutor politik. Shkoj tek instituti atje i përgjithshëm politik, e na thonë ç'keni ju, shkoni bëni letrat. Bëni letrat, shkojnë gazetat. Më thonë mua qytetar, ore ju po bëni lek po. Çu sa lek po bëni juve? Në një kohë që, alo, më dëgjoni ju lutem? Të dëgjoj shumë mirë, po. Po, në një kohë që unë si persekutor politik, trashëgimtar, ka marrë 2 kiste me kohën e Sali Berishës, edhe Sali Berisha na i dha me pikatore. Në 2008, 2011, 2 kiste. 2011, 2019, i thonë 8 vjet që ne s'kemi marrë asnjë lek, që janë të miratuara me vendim parlamenti, me ligj. Mi po këta erdhi një tymnaj që t'i thonë popullit, ja, tha Edi Rama para 6 muajsh, që lekët po i marrin të përndekë politik. Detyrimet që kemi neve ndaj të përndekë politik, do t'i paguani ju tha juve, rinjis. E qartë. Në 2020 do paguani borgjë. Është tut, nuk ka diskretim të madh. Ne s'kemi marrë as 20 me atyre parave që ka borç, në ka borç shteti, në ka borç populli, sepse të përgosit politik kanë punuar, kanë ndërtuar vepra të mëdha në atë tonë, fabrika, uzina, plus çfarë ju ka marrë, neve çfarë na kanë marrë, na kanë marrë pasurinë, na kanë marrë jetën, na kanë marrë të gjithçka, rinin, unë jam 75 vjeç, e kam kaluar jetën në mjerim, në varfëri, në fukarallëk, edhe sot që unë them se jam rregulluar, nuk na përka asnjë institucion. Neve fëmijët tonë, pse unë kam shkolluar të 3 fëmijë në universitet, me master, neve institucionet shtetërore nuk na marrin në punë, po marrin vetëm shoqërinë terroriste komuniste, ata që duhet të fiqin. Ne nuk duam para nga Edi Rama, nga një mashtrues, nga një shpar, nga një çfarë mund të them, nuk mund të jesh fjalë më të ulta të fjalës shqiptar që të them atë lloj njeriu, charlatan. Të falenderoj shumë që bëre pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne për ditën e sotme. Fjalët e ulta të fjalës shqiptar do ju kisha kërkuar me gjithë përuljen e mundshme, do ju kisha kërkuar që të mos i përdorim në këtë emision. Keni sa të doni emisionet e tjera televizive të cilat i tolerojnë, por unë i respektoj ata që na ndjekin dhe nuk dua që të ndjehen keq gjatë kohës që janë duke na ndjekur. Do të lexojmë para se të shkojmë tek telefonata tjetër disa komente që kanë mbërritur në adresën e shqiptaria.com në Facebook. Gazetarët na shkruan sa për Tevën investimi është më i leverdishëm se disa gjëra le të investohet. Por dëgjoj shumë telefonues sot në moshë pensioni që thonë unë kam punuar, pse duhet të marr kaq pension? Po pse prindërit tani që punonin në kooperativë që mbanin gjithë qytetet me bukë qumësht nuk kanë punuar? Vasil Ceren e shkruan mirëmëngjes, po shkruan nga Gjermania, turp për këta politikan çfarë i kanë bërë vendit. Mario Lani, mirëmëngjes, përshëndes emisionin, përshëndetje edhe për ju. Mendoj që kryeministri është në rrugën e duhur ose do isha dakord për një parti me studentët sa për protesta lufta bëhet në parlament.
Shpend Nikoçi, mirëmëngjesi, vendimi për pezullimin e hecit të Holtos është shumë i drejtë dhe ky vendim duhet të zgjerohet edhe në parqet e tjera kombëtare të vendit. Këto hece po shkatrojnë ekoturizmin, biodiversitetin, faunën e mbetur akoma gjallë në Shqipëri. Në Valbon, përveç se dëmtohet rënd ekoturizmi, biodiversiteti dhe flora që shoqëron lumin alpin, zhduket trofta pikaloshe edhe e vetmja specie e ujrave të ftohta. Sokol Aliu thot përshëndetje nga Italia, sa i takon temës unë di se mbrojtja pasurive natyrore janë prioritetet parësore të kësaj qeverie dhe në veçanti të premtimeve elektorale të bëra nga ana e kryeministrit Rama. Kaplani, kështu ka zgjedhur të regjistrohet komentuesi i radhës, mirëmëngjes Besi, qeveria duhet merret me hallet e popullit dhe jo për karrigen, ka shumë e shumë hallet të tjera, ligjet i do populli, por për hallet duhet një zgjedhje, pensionistët duhen parë se çfarë do bëjë një nën 81 vjeçare, thot, me pensionin 59.000 lekë të vjetër, kur ka dalë në pension, thot, dhe nuk ka shumë mundësi. Ndalimi i këtyre po i quaj koncencione është vetëm një propagandë, thot Ismet Maçi, se ato kontrata janë bërë me notë dhe janë kopsitur mirë që as Enver Hoxha të ngjallet nuk i ndalon dot. Leonora Çuka thot me gjithë këto pasuri natyrore që kemi prapse prap ngelemi të varfër. Eleni Kalivaci, Saliu e mbushi me vareza vendin trup të kesh, thot kushdo që toleron këta kriminela si Saliu, Luli dhe Monika, dhe Filip Bleçaj thot falenderoj shumë i persekutuar fole në mënyrë perfekte, pra janë edhe mbështetje që komentuesit dhe dëgjuesit ja kalojnë njëri tjetrit në këto minuta të drejt për drejt. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës, kemi hyrë tani më në 10 minutat e fundit të emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë, faleminderit. Juve? Diga, ju bëj një vrejtë më shumë po flise ju sa dëgjuesit, telefonuesit. Tani unë po e dëgjoj të gjithë pa folur as një fjalë, gjithsesi vrejtën ta mirë pres. Iku emisioni, ju keni një orë tërë. Po lexoj komentet pra, janë edhe komentues që na ndjekin nga Facebooku, prandaj. Mos u merr me njerëzit tash çfarë ka filani. Merru me hallet e popullit, çfarë populli. A kupton? Po. Unë kam një diçka për juve, si gazetar, si stacion. Ju do të mani shënim për një hall. Unë nuk kam punë me politikën fare, unë kam një hall personal. Po. Kjo punë vati kështu, ti je me filan partit, hiqja lënës dhe në apërës tajnë të të qësoj. E kupton? Tash unë kam një hall personal, kam 3 vjet që kam aplikuar të bje shkurt për legalizime dhe shpisë skandal, edhe nuk kam marrë hipotekën. Tash mbaj një shënim aty, dërgoni gazetar, numër e keni aty, edhe të marrë dhe unë si gjithë tjerë, se unë kam qenë brenda 45 ditëshit. Nga cili qytet na telefononi? Më falë, mos më ndërfre. Nga cili qytet na telefononi, pra, ku ta dërgojmë gazetarin pa e ditur nga ku po na telefononi? Nga Durrësi. Po pra, komunikim, prandaj po them që ta sqarojmë muhabetin deri në fund që të mos ngelemi pastaj një telefonat që mund të mos marrë zgjidhje, prandaj po them. Numër e ke dërgoni gazetar, unë kam 3 vjet që kam aplikuar brenda 45 vite, tha kryeministri që brenda 45 vite në rast se aplikohet, paguan lekët taksat 1 me 1, unë kam paguar brenda 45 vite edhe nuk ka ardhur as hipoteka si gjë. Edhe sa do të dërgoj me post, pse mos e shoh, derisa unë kam paguar. Si mos fjallë kryeministit, pse mos të marrë hipotekën? A kupton? Të lutëm, numër e keni aty nuk kam punë me politikën fare. Unë kam paguar taksat si mos fjallë kryeministit 45 vit, edhe brenda rregullave, tash pse mos vi ajo? Të lutëm, mbashënim atë, nuk kam punë me ata, se politika si gjallenës dhe prenës, unë kam paguar lekët, të dërgoj postirin, edhe të dërgoj hipotekën e shtëpisë. Mirë, e qartë. Unë të falenderoj që zgjodhe emisionin Shtypi Ditës dhe ju këtu në Report Televizion. Shënoj aty, jo falenderoj. Për të sigurisht, e kam shënuar numrin dhe... Falenderoj që e nga Berati dhe një vjarë që e shu, që e dhe në fund. E qartë, mirë. Unë të falenderoj gjithësisht që bërë pjesë... Falenderoj shumë, e emisionit dhe që premtojmë aj sa mundësi kemi të ndjekin këtë rast, por dihet që ne nuk kemi në dorë, kam thonë 100 herë, që nuk kemi as gjykata, as prokurori, as t'japim vendime dhe as caktojmë se kush duhet marrë apo jo legalizime. Ne bëjmë publik rastin, pastaj u takon institucioneve nëse duan apo jo ta bëjnë punën e tyre si duhet. Gjithsesi, ju falenderojmë edhe për vërejtjet, pavarësisht në qëndrojnë apo jo. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirë se erdhet, falenderoj që u bërë pjesë e emisionit. Po mirë se gjetëm Orinan. Dhe gjë, përsa i përket temës që ke vënë në televizion, në qoftë se ato hecet nuk dëmtojnë vendin, le të bëhen. Në qoftë se ato dëmtojnë vendin, mos bëhen. Po.
Mos të bëhen. Dhe hajti i ka miratua, hajti shikoje. Kush do që t'i ketë miratu, hajti heqi në qoftë se dëmtojnë. E para. Po. Dhe dyta, nana përsaj përket asaj demonstratës që po bojnë, se po flasim për ditë është gjunaf, popullin mos të ngrim në demonstratë. Me vje shumë keq për ish kriministrit, nuk dua të zoj njeri me goj, po me vje jashtë zakonisht keq. Si thua popullit të ngrihet të vraset presë, se populli fëmija i ju nuk di gjë se qarë bon. Po. Pak luft kena pas ne gjithë të vite, 30 vite vetëm duke u vrajë, duke u captue, duke shkur rampal, se kërdeci quhet kërdec, po edhe këtu janë vrajë 27 vetë në shef shtom, nuk i përmen njeri, e në atje 21 janarin i përmenin, tu mburri nuk i përmen njeri, a kanë qenë njerës dhe këto si u vranë në për tunelet shef shtomës. Dhe nuk është mirë, i bëjthirje ish kriministrit, ajo është nga zonat e veriut, mos të irritoj i rinin, është turp, është gjunaf, një vëll njerëz jemi ne. Edhe asaj kre madhe si bëjthirje është nga zonat e veriut, ato të pasur janë mjaft, se kanë pas ligja, kanë pas gjithë shka janë rahatu, e populli është i maru, e populli është i shkatru, e ne marrim 120.000 lek mëri në pension, a i si merë 200.000 lek i bohet 250, a i si merë 120 i shtohet 1.000 lek, ma turp ma s'ka, e njëta pun, e njëta detyr, njëni merë ma shumë, njëni merë ma pak, barkun e ka njësoj, gojen e ka njësoj, ne në udurën fmit, ne i largjun, ne i captun, i captof perenia, këto si da i kanë captue, i captof perenia, i captof perenia. Kaq, është një urat, nuk anom, i captof, ashtu si shta kanë captof fmit ne. Jemi në përshpia vetëm shishe, turp të kenë, këto pushtetar, luft, se qa lufte nuk e di. I bëjthirje dhe policis, mos i lijoj në bërë demonstrat fare. I bëjthirje ati, si është vu, ministri i rendit, mos i lijoj e fare me bo, ti kapi ti fosim burg këtë. Mirë, e falenderoj zonjën që bë pjesë e këtij komunikimit të drejt për drejt dhe që diskutoj me ne. Do të presim telefonatën tjetër pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Falenderoj që bërë pjesë e emisionit, cili është mendimi për temën. Mendimi im kryesor është i bëjë thirrje Sali Berishës larg duart nga Shqipëria. Edhe Monika Kurjemavi të bëjë thirrje dhe asaj Dibranës, unë nga veritu jam, bolkin e... Po, nuk e di nëse ka probleme telefonata, është shkputur komunikimit paktën për momentin. Kalojmë tek telefonata tjetër, siç duket kishte problem në linjën e telefonuesit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, shof. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Falenderoj që jeni mirë. Gjithashtu, më thuaj. Dëgjoj, unë jam një banor në Laknas. Po. Unë kam 20 vjetë që kam ndërtu shtëpinë këtu, me letë këshillit, me të kota në verozës. Po. Edhe qova letrat i qoj bashkia Kamzës në hipotekë. Me del shpia këtu, pa godin vetëm si trullë, thot, logarit e ti ku jemi neve. Tani, kam shku në Kamës prap, pra aplikim qaj botë shumë djallë. Ade gjenë të një hipotekë, asë shumë të kësh njëri, asë nuk kontakto me njërës fare. Po. Quen qëllëzim njëri janë vendali. Ta shi qa të bëjmë me vajdak, atë cilën vërdal i smur jam. Mirë, unë të gjithësi
Domethënë falenderoj që e zgjedh këtë emision për të ndarë shqetësimin edhe për të treguar atë se çfarë ka ndodhur. Ne do mundohemi që edhe përmes gazetarëve të trajtojmë si rast në mënyrë që të vim në ndihmë. Falenderoj telefonuesin që ishte në këtë komunikim të drejtë për drejtë, ndërsa shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të emisionit Shtypi ditës dhe ju edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj të gjithëve që na keni ndjekur, ju kujtoj që pas pak vinë përsëri lidhjet kryesore të gazetave, ndërsa bashkë drejt për së drejti do të shihemi në fleshin informativ të orës 10.